Ja pra Flori që një pjesë e konsiderueshme e qytetarve nuk e pranojnë dot edhe për shkak të traditës që ka Shqipëria ndër breza që fëmia duhet të përpiqet të jesh përblej në një moshë të caktuar prindërve duke u kujdesur për ta, duket se shpesh nuk gjen vend kjo mënyra e familjes konservatore apo moderne, por unë personalisht mendoj se në të ardhmen nëse djali im nuk do të ketë mundësi të jetojë afër meje, unë do të siguroj veten që tani që ta kem të rezervuar një vend në një prej azileve, urojmë dhe shpresojmë të jetë përmirësuar kushtet deri atëherë. Urime, Matilda, je vetmja që do shkosh me qef në azil. Shiko, jeta është e tillë, çdo ditë më shumë sjell të reja, zhvillime teknologjike, shkencore, mjekësore, të papritura, asnjëherë nuk i dihet se çfarë ndodh. Vërtet, fëmijët përpiqen që t'i bëjnë krenar prindrit e tyre, përpiqen që në format e tyre t'i ndihmojnë, t'i mbështesin, t'i japin dashuri pa kushte në fazat të caktuara edhe të moshës së prindërve, por ndonjëherë duhet që edhe ne të jemi më mirë kuptuese mbarësisë të mundësive, se supozojmë nëse vajza jote ose djali im të jenë në Zeland të Re, unë shkoj 99 vjeç e ti 99 vjeç. Mbas do ke dhe hapësirë ose mundësi kushtet pavoshme që të na marrin ose të rinë afër. Kjo është e qartë, por ky është prapë edhe është kompromis dhe sakrificë që do bën dhe një prind për mos të bezdisur dhe shqetësuar jetën e fëmijës tij. Në fund të ditës. Po me qef nuk do shkonim, apo? Mirë, mirë, me qef të madh jo, nuk do shkonim, por në fund gjithnjë ka atë parimin që prindi është i prirur të sakrifikojë për fëmijën. Edhe fëmia jo, nesër do jetë me fëmijët e tyre, kështu me radhë do sakrifikojnë për fëmijën brezat e ardhshëm. Gjithsesi, ky është opinioni im. Mirë, do të ndalemi tashmë për postë opinionit për azilin, a kemi dëshirë apo jo, apo duhet i dërgojnë fëmijët prindit në azil apo jo, në një temë shumë interesante, ashtu si kundër kemi folur edhe në fillim të emisionit Mirë Mëngjes Shqipëri për terapinë me shushunjat. Është një terapi e cila përdoret prej 1000 vjetësh, ekzistojnë 600 lloje të tilla, por vetëm 15, Matilda, mund të jenë të përdorshme në mjekësinë për cilën ato përdoren dhe përmbajnë shumë proteina. Tani, ti the që të pëlqen si terapi se ndihesh e freskët të mëngjes, të shohim nëse do të pëlqen kur ti shohësh me sytë të tu. Do të kemi mundësi të diskutojmë në studio me zonjën Linda Kalasa, herbaliste. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Dhe zonja Kalasa nuk ka ardhur vetë, por na ka sjellë shushunja dhe deri në atë pikën që unë po e shpjegoja teorikisht, po m'pëlqen te ideja. Ku i vjen këtu poshtyve i mbaj? Jo, rrafsh. Të mërshme. Janë shumë cikletshme për t'i parë ashtu shushunjat, zonja Kalasa. Po, ju nuk keni mësuar me këtë terapi. Por është kurative. Po, pa tjetër që është kurative. Ka shumë vlera. Po, si funksionon? Tani, se jemi kurios vërtet, kemi dëgjuar për shushunjat, për efektin që kam, por kur nuk e kemi kuptuar nga afër edhe si funksionon? Si funksionon këtë terapi? Po, kjo terapi funksionon që po marë, për shembull, kemi dhimbje reumatizmale. Për shembull, mund të kemi në gjunjë, në duar, dhe meren shushunjat, vjen në vëndin ku na intereson, lihen për një ka dërisa ushehen me gjakun e personet, dhe sa e bjen, ose mund t'i heqësh kur vjen një moment, dhe aty ato lëshojnë në japin të gjitha e vlerat që kanë, që janë ulin inflamacionin, ulin shumë nivellin e dhimbjeve, që të sajnë dhimbjet. Më falë të bëjë një pyetje, a ngordë shushunja në basi e heqë nga trupi njëriu? Jo, shushunja nuk ngordë, shushunja kur ka pirë atë gjakun e personet që aty ku e kemi vënë, nuk ngordë, por jeton edhe një vit në qoftë se ne, do me thonë, do t'a linim në natyrë. Në kuptova. A mund t'a përdorim në një nga këto shushunjat live t'a demonstrojmë? Jo, faleminderit, jo. Jo, më t'ile desha t'a përdorim për vetë? Jo, nuk mund t'a përdorim, se ajo do... Kushtet. Do kushtet, do kone saj. Do është ta në pranon shushunja. Jo, Flori, pëse ma pën këtë gjë të bëhem e zemër, se ndërkoj që zonja Kalasa po e spjegon të, do më thënë, qëfar vetishe, qëfar funksioni kanë shushunjat, po paraqistim disa foto. Ashtë ta vija një këtu? Këtu e kështë vendosë dhe unë u friksova. Por, si ti dalojmë në thamë që ka 600 loje shushunjat? Si ti dalojmë ne nga këto 600
15 prej këtyre llojeve bën dhe janë në funksion të drejtë për shëndetin tonë. Po me mbledhjen e shoshunjave merren persona të caktuar që tashmë kanë punë, kanë profesion. Nuk mund ta bëjnë të gjithë sepse është e pamundur. Kështu që ka njerëz caktuar që i mbledhin. Po ku gjenden? Ku gjenden, në Promoçale? Ku? Po në Promoçale. Në Promoçale kërkon një zonë që tjetë me pak ujë. Dhe vendi ynë është i pasur në këtë aspekt me variantet e ndryshme të shushunjave? Po, është. Është. Ka, gjëndën. Tani, ne thamë në fakt që është një terapi 1000 vjeçare, po ndërkohë sa kohë ka që përdoret në Shqipëri, le themi, kjo lloj terapie, dhe a i njohin njerëzit, a janë, le themi, të familiarizuar me këtë lloj terapie? Njerëzit e njohin sepse është përdorur që në kohën e gjyshërve të tyre, njihet prej vitesh në Shqipëri. Tani, kjo hyn të mjekësia alternative, apo është një loj hyn të mjekësia shkencore, pra njihet edhe shkencërisht që kjo... Mund të quajmë që hyn të mjekësia alternative, por njihet edhe shkencërisht se çfarë vlera shkanë. Është një nga terapit më të vlerësuara në Gjermani edhe në Amerikë, dhe është goxha e shtrenjtë në këto shtete. Ju e keni provuar ndë njërë këtë terapi vetë? Po, e kam provuar. Specifikisht për çfarë, për shumë? Po, kam pasur një dhimbje, dhe e kam përdorur për vetën time, e kam përdorur për familjarët e mi, për ashtu për njërës të ndryshëm. Dhe në momentin që ke një dhimbje, sa seansa, e quaj unë, nuk e disi e quani ju në termin tuaj, duhet që ti nështrojmë i kse terapis me shushunjat në mënyrë që të minimizohen dhimbjet që kemi? Pa jo, vlerat, dhe me thonë, i jep që në seancën e parë, e ndjenë për mirësimin, që në seancën e parë. Pastaj, mund të përsëritet si pas nevojës, si pas rastit. Tani, qëfar ndërveprimi kryon shushunja me organizmin tonë, me lëkurën, aty ku vendoset? Vetëm thith lëndët që nuk duen, apo edhe lëshon enzimat caktuara cilat shërbejnë për rigjenerimin apo për kurim? Ajo thith toksinat në rrasë të parë, ta e vlerë më të madhe e ka për atë që na jep, se sa për atë që na merë. Pra, dhe na jep? Po, na jep shumë. Qëfar na jep? Na jep në rrasë të parë një lëndë që quhet hirudin, që është goxha e fuqishme, si po ta krahasojmë me një mjekim që quhet heparin, është 24 herë më e fuqishme se sa heparina që hollon gjakun, është heparina përdoret zakonisht për ollimin e gjakut pas operacioneve, që të mos krijohen koagulime. Dhe po ta krahasojmë me heparinën, është shumë më e fuqishme, 24 herë më e fuqishme. 24 herë më fuqishme. Dhe kur është më fuqishme, do të thotë që jo të gjithë njerëzit duhet i nështrojnë kësaj terapie? Pra, çfarë duhet kemi parasysh? Se mund të ketë nga ta njerëz, për shembull, që vetë koagulimin e gjakun e kanë më të hollë se ç'duhet, edhe ndoshta do duhet të tregojnë kujdes. Ka disa patologji ku nuk mund të përdoret, që është për shembull në rrasin që thatë, janë hemofilikët, që nuk ju në pikse gjaku, nuk mund të përdoret në atë rras, përsta janë greshtë të zana, dhe personat që bëjnë kimioterapi, që kanë mjekime mbajtëse për tumorët, sepse në rrasin e tyre nuk lejon përthisje në mjekimit që pëmarin. Gjithashtu janë dhe personat që vuajnë nga glomerullon e fritet dhe në fritet e veshkave që janë së mundet të rënda të veshkave. Në të gjitha këto raste nuk mund të përdoret. Tani, përmëndëm reumatizmën, përmëndëm aknet, përmëndëm është 24 herë e fuqishme hollon gjakun. Për çfarë përdoret tjetër? Pra ku ka gjetur, le themi, tjetër? Ka një përdorim shumë të gjerë. Rreth të parë, njerëzit e njohin për përdorimet në rastet e varicëve. Ndihmon shumë në rregullimin, në përmirësimin e varicëve. Pastaj në të gjitha llojet e dhimbjeve reumatizmale, spondiloartrozës, kur ka aksidente,
ndrytje, hematoma, të mdha. Pra, çfarë ka të bëjë me gjakun kryesisht? Po. Jam dhe kurioz, apo mund të vendosësh vetëm një, dy, apo edhe disa në të njëjtën kohë? Vendoset si pas peshës që ka njeriu. Si pas peshës trupore. Për çdo 10 kg peshë, vendoset një shushunjë. Një. Për çdo me gjinja. Por varet edhe nga... Ti do 10, unë i bje të dua 6. Varet edhe nga lloj terapisë që do bëjmë, për çfarë na intereson, nga vendi ku do e vëmë, edhe nga mosha që ka persone. Tani, zonja Kalasa, fakti që unë e vlerësova kaq shumë terapinë e shushunjave, pavarësisht se më jep një lloj sikleti dhe bezdije kur e shoh live, është se ne kemi parasysh këto hyje të Hollywoodit. Sidomos Demi Moore është një nga ato fanatiket e përdorimit në mënyrë të vazhdueshme të terapisë së shushunjave dhe duket se vitet nuk ikin për Demi Moore. Në aspektin e bukurisë, minimizimin e rrudhave, ja, kjo më intereson shumë mua. Do e duroj këtë pjesë. Sa ndikon, si ndikon, ku i vendosit? Ndikon sepse shton shumë kolagjenin. Prandaj pikërisht përdoret për rrudhat. Është ka një veprim antirrudh shumë të mirë. Përdoret në të gjithë fytyrën dhe në pjesën e qafës. Dhe sa herë duhet ta bësh këtë për shembull në vit? Sa herë mund ta përsërisësh? Në vit mund përdoret 3 deri në 4 herë maksimume. Dhe në momentin që përdoret, qoftë edhe për çështjen e bukurisë, por edhe për dhimbjet e tjera. Në momentin që ti ke vendosur mbi trupin tënd, mbi lëkurën tënde një shushunjë dhe ju tha që ajo ka efektin të thithë gjakun e individit, a ndjen dhimbje? Dhimbja është shumë e vogël, për momentin ndjen një pickim, pastaj ai pickim nuk ndjehet më fare sepse ajo ka vetë lënd që zbusin që qetësojnë dhimbjet. Ti Matilda kujton se anestezizojnë. Ti ku Matilda kujton se mund bërë si... Jo, ti, si Demi Moore. Ja kalon Demi Moore, e para dhe dyta, të përfitosh ato benefite që ka përfituar dhe Demi Moore, po duhet bërë sakrifica, sepse nëse të vendosësh një shushunjë në fytyrë, të vendosësh dhe një si për kapaku të syrit, një tek lapat e veshit. Dhe ato lëvizin kanë atë vetin që lëvizin edhe... Lëvizin? Apo rinë një një? Po të pickuan, nuk lëvizin më, ajo që ndronë aty dheri sa ngopet dhe pastaj bje vetë. A, bje. Pa. Po mirë. Mendova se lëviste, pra nga syri më shkonë të kësyri tjetër. E të mërshme në tishtë. Në momentin që e kemi vendosur shushunja në një pjesë të trupit tonë, për arsye që duam, sa ko duhet që ndroj aty? Zakonisht... Pra, supozojmë e vendosë në fytyrë, në momentin që ka piskuar, sa ko duhet rri aty? Zakonisht ajo e gjen vetë se sa do rri, sepse ngopet dhe bje vetë. Po kjo ndodhë brënda ditës apo me ditë të tërë? Jo, ndodhë brënda ditës. Në qovë se pas taj vje një moment që ato nuk bjen dhe kryon një si përgjumje, varet se si e kap për momentin, atë ka mjekim që... Mund të heqim, mund të shkëpun. Mendova po shkonim në punë me shushunja në fytyrë. Në fytyrë. Mund të heqim. Në momentin që të kapi skuar dhe ato ka nikur, a ka një fazë rikuperimi, shenja, lën, qëfar poson individi, një entje, një skuqje, qëfar duhet kemi parasysh më pas? Në përgjithsi, këto për shumbull janë ato që janë të mesmet, që përdojnë më shumë. Janë trimet tani, një sekundë. Më shumë se... Janë sigur të nuk kapet, ka vanos. Nuk të ndodhës që ka frikë. Kujdes ato mërzitën më tira dhe mund të shpërthej ka vanos. Tjore. Po, ju dy gjënë, po. Këto janë të mesmet dhe përdoren për shumë terapi, samë në të gjitha lojt e dhimbjeve tjera. Kurse të voglat janë, shumë të voglat janë, po thuaj se sa një fjë shkrepse. Dhe... Kur të pickojnë, lënë një shenjë shumë të vogël dhe hemoragjia pushon shumë shpejt. A ta vendos një hyjë sa qenkën më të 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 Jo në gjishtë më direkt në fytyrë. Kur ke një shenjë, ose ke një djegje, diska të tilë,
ka... Po ja, kur të kalim në reklama, do t'i vendos disa. Do vish pastaj për t'i studioj pak. Këto e dy fishojnë masën e tyre, pra mbasi janë ngopur me gjak, apo edhe tre fishojnë ndoshtë? Varet gjithmonë nga masia. Varet gjithmonë nga masia që kanë. Sa më të vogla më efektive, apo sa më të nda më efektive? Varet për çfarë terapie do t'i përdorim, për pjesën e fytyrës, përdorin gjithmonë të voglat. Këto të voglat, e, për i pas ka marë zonje, ka marë... Këto janë të mesmet. Këto janë të mesmet. Këto janë të mesmet. Ka edhe më të voglat, sëse. Po, ka më të voglat, që janë sa një fjesh krepse. E diku janë të mira të përdorësh këto, Matilda? Pra, nuk ka fazë rikuperimi. Në moment që i vendosë në fytyrë, nuk ndjenë asë një intri, asë gjë. Absolutisht asë një gjë nuk ndjenë, lë një hemorajgjit të vogël, që është shumë e menaxhueshme, ka mjekim që përdoret pas hemorajgjisë, dhe është pa probleme. Ndonjëherë, disa procese, ndodhin, sigurisht, gjitha proceset ndodhin nga truri ynë. Unë kur i shok shtu, për shumbull, më jep atë gjendjen anksioze, po pavarësisht dëshirës madhe për ta testuar një terapi të tillë. Mund të ndodhë që një person të panikoset pikërisht nga efekti ose nga ideja se çfarë po bën shushunja në lëkurë. Por e mësë ato s'janë ku qedrë të njësë, nuk është... Po mund të të ndodhë. Ka persona që mendojnë që duan të bëjnë, përstaj vjen një moment që thotë, jo kam frikë, nuk mund të bëjnë. Këtë drejtë. Po këtu është mirë të vendosësht të gjendrat e lotit, janë shumë të mirë, këtu në cepat e syrë. Në rastin e panikut të tankësit, ato nuk mund të vendosë, sepse në rast të parë, ato vetë e ndjenë që personi ka një loj angthi, ka një loj energjie të atil, po, ndjenë, dhe nuk të pickojnë. Dhe me thonë, mundësit janë 50% që ato nuk të pickojnë. Ja, po ti nuk qenge për këtë terapinë. Së qenge kam, jo, me që parë shonë, ja, këtem... Dhe me thonë, duhet t'jesh i bindur për blera që kanë, që ta përdorë si terapi. Ju falenderojmë shumë që na njohët me këtë terapi, shumë e veçantë, falenderit që ishit në studio me ne. Falenderit ju. Falenderit. Ndërkohë, dashurmi, shkëputemi për pak minuta reklama dhe më pas do të ndjekim blokun informativ të orës 8 në Radio Televizionin Shqiptar.